Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka takuar një grup banorësh të zonës së Shkozetit, ku ka ndarë me ta planin afatgjatë për turizmin për të hapur vende të reja pune. Duma tha se do të nisë nga ruajtja e Bregdetit, duke i thënë stop betonizimit, duke lidhur bujqësinë, vlerat historike me bregun e ruajtur në një zgjidhje afatgjatë për Durrësin. Kandidatja djath tha se Durrësi do të ketë plazhin publik për qytetarët në zonën e Currilave, do të zhvillohet pjesa veriore duke ruajtur kordonin e gjelbër, ndërsa plani i emergjencës parashikon stabilizimin e situatës me kanalizimet brenda periudhës së një viti e 8 muajsh. Do t'i themi stop. Stop bastardizimit Bregdetit. Do ruajmë Bregdetin dhe do bëjmë gjithë zhvillimin e pjesës veriut bashkisë re. Atje ku turizmi do të jetë turizëm për hapje fonde pune dhe për ruajtjen e korridoreve jeshile dhe për ruajtjen e Bregdetit për të pasur një qytet jo vetëm për sot, për dje, po të përpasë një qytet me vizion afatgjatë edhe për nesër. Projektet e zhvillimit për një turizëm afatgjatë dhe lidhur kjo, produkt bujësor, arkeologi, histori, me Bregdet që do të mbrojmë, do të najapi zgjidhjen ekonomike. Duhet të zhvillojmë qytetin ekonomikisht që të mund një ditë bukur të kemi më shumë lek në xhepat e secilit. Do stabilizojmë zonën e plazhit me standarde dhe do ruajmë gjithë standardet atje, por do bëjmë plazhin publik për qytetarët normal kësë gjithë zonat Currilave, që unë kur e thash, filloj dhe thadhe zotria dhe shqiprat. Plani i emergjensës për kanalizimet, për pastrimin e kanaleve të mëdha, për stabilizimin e rrugve mes palateve dhe rrugicave në periferi, në kalkulimet tona është një vit e 8 muaj. Në një vit e 8 muaj ne stabilizojmë në tërsi të gjitha rrugicat dhe të gjithë shkatjet.